ndryshme që po bën, a çojnë drejt rrugës së ordhës së djallit? Kështu e thot feja të paktën. Përgatitja e ordhës së djallit, po. Djalli ekziston, po djalli është një krijesë, po që gjitha fet është prezent para lëndrimit të tij. Po normalisht secili tash në formë vetë. A janë këto veprat që çojnë deri te rruga ti? Disa prej veprave? Po pavarësisht veprave, koha që ta japën. Na im të shku ka kiameti, na përshkruan ka fundi. Dhe dalja e djallit do të si një krijesë që ka forcë mbi njerëzore, ja jep Zoti, nga se në atë kohë tash veç fillojnë disa turbullina të caktuara kështu me radhë, duke shku ka fundi i botës, ne me që po shkojmë ka fundi, a jemi afër? Edhe po shkojmë taj. Jo, kjo afër është relative. Po, nuk e di. Është relative. Po bazë parashikimit dhe shenja, po them. Ndryshimet e mëdha, sikur kiameti, për shembull, nuk matën me ditë as me javë. Po. To matën me sheku e me kështu me radhë. Po. Shikoj për shembull Muhamedi sallallahu ka thonë, jam dërgu unë dhe kiameti kështu. Kaq afër jam. Pejgamberi dërgu që 1400 vjet, afër. Do disa ndryshime tek botë, për shembull, mund të është afër, donse mas 5000 vjet e komendot. Për shembull, është në krahasim me çka ka kalu. Ne e dim që ajo që ka kalu është shumë më shumë se ajo që ka met. Do shumë pak ka met se që ka kalu apo. Mirë, po me që nuk e dim as sa ka kalu, nuk e dim as sa ka met, ne duhet që të mirrim me atë që është e tashme e jon, të mirrim me problemet tona, me aktualitetin ton, të bëjmë ndryshimet e nevojshme në veten tonë, familjen tonë, shoqërinë tonë, bëjmë do konstruktiv, të jemi dobishëm. E pastaj Zoti është ai që e din kur bën kiamet. Kthehemi prapë te pyetja, a është rruga që domethënë po përgatitet për ardhin e djallit? Gjitha këto vepra që po ndodhin botë. Këto që po ndodhin, padyshim, domethënë mos të madhe e përgatin edhe ardhin, se na e dim që fetarisht do të shfaqen figura interesante në të ardhmen, që fetarisht janë paralajmërime që kanë ndodhur. Qysh ka më dalë djalli, ka më dalë edhe Isa alayhis salam, do besim që Isa alayhis salam ka më zbrit, ka se Isa alayhis salam nuk është i kryqëzuar, dhe nuk është i mbytur. Ato Zoti e ka ngritë ai për me shpëtuar nga dora e njeriu, edhe ka më zbrit Zoti në kohë caktuar. Dhe Isa alayhis salam ka më vrarë djallin. Prandaj qysh po përgatitet të tjerë për sherrën e djallin, po përgatitet për Isa alayhis salam. Domthonë paralelisht shkon se gjithmonë konflikti dhe betejë mes mirës dhe të keqes kanë qenë gjithmonë prezente. Dhe qysh po përgatit rruga për këtë dhe për atë. Andaj nuk duhet shikuar këtë nga prizmi i një skepticizmi, e një frike se po shkon ka kiameti, po shkon ka djalli. Po do veç po shkon ka kjo. Po normal apo. Prandaj nuk duhet gjithkush e përgatit rrugën e vet. Do në rrugë kemi qenë dhe sa ki hapësirë për optimizëm dhe sa tip ja bën vetes rrugën për pesimizëm. Për këtë arsye po them që na si njerëz mundem ja bëj vetes jetën e mirë në këtë dunjë. Po mund m'ja bëhet jetën e vështirë në këtë dunjë. Varësisht ti çu e kupton jetën, varësisht ti për shembull si e koncepton ngjarjen e kështu me radhë. Unë